Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të Pasditës Imazhi. 27 prilli është dita e të pagjeturve të Kosovës, ndërsa sot fillon java për personat e pagjetur. Kaluan vite nga përfundimi i luftës dhe numri i të pagjeturve është i madh. Do të diskutoj me dy të ftuar në studio. Kam të ftuar në studio zotri Ahmet Grajqevsi, kryetari i Këshillit Koordinues të Asociacioneve të Familjarëve të Zhdukurve. Mirë se erdhe. Faleminderit për prezencën, si dhe zotri Kushtrim Gara nga Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur. Mirë se erdhe, zotri Gara, faleminderit për prezencën. Po nisi me juve, zotri Gara, sot ka nisë java e të pagjeturve për personat e pagjetur. Numri është kogja i madh, është mbi 1600, më thatë më herët që është 1650 saktësisht. Shumë numër i madh, nëse flasim për gjithë këto vite pas luftës. Faleminderit, Anier. Realisht kemi bërë përpjekje gjithmonë si institucione që një proces tillë të rëndësishëm mos ta interpretojmë në terma statistikor, me që është e pamundur me u përshkru edhe puna, po në këtë rast përveç punës është pamundur me u përshkru dhimbja dhe pritja familje për këto vite. Java që ju referuat, java personat pagjetur, është praktikë të paktën këto 3 vitet e fundit që shënohet me aktivitetet të ndryshme, kryesisht në vigjilja apo në kuadër të shënimit të ditës për personat pagjetur që është 27 prilli, duke referuar se bazuar vendimin e Kuvendit para disa viteve që me një vendim ka caktuar 27 prillin si ditë të pagjetur të Kosovës. Këto aktivitetet që realizohen në kuadër të shënimit të javës për personat pagjetur janë sipas një agjende që ka përgatitur Këshilli i përbashkët organizativ, po them Këshilli i përbashkët, në këtë rast me pjesë përbërëse këtij këshillit janë edhe përfaqësues Komisionit Qeveritar Personave të Zhdukur, si përfaqësues të shoqatave familjarëve, si edhe institucioneve tjera vendore dhe ndërkombëtare, në këtë rast Kyçet e Kosovës, pastaj Komisioni Parlamentar për Personat Pagjetur, me përkrahjen e Komitetit Ndërkombëtar të Kyçet e Kosovës dhe Komisionin Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur, gjithmonë aktivitetet shënohen në patronatin, sipas kërkesave familjare, në patronatin e Kryeministrit të Republikës së Kosovës, me përkrahjen e institucionit, këtë rast kryetarit të Kuvendit, pas edhe institucioneve tjera. Po është e rëndësishme me theksu që gjithë aktivitetet që realizohen gjatë këtyre ditëve realizohen në kuadër, po e them, në përpjekjen për një sensibilizim apo ndërgjegjësim të opinionit vendor dhe ndërkombëtar mbi çështjen e procesit ndryshimit të Fatit të personave të zhdukur, si edhe në përpjekje për një informim të drejtë të opinionit vendor dhe ndërkombëtar mbi procesin e mbi dhënat që apo mbi prezantimin e aktiviteteve që realizohen në përpjekjen tonë të përbashkët, në këtë rast edhe institucionale, po dhe në përkrahje ose në koordinim ngushtë me përfaqësuesit e familjarëve, shoqatat e familjarëve, që në përpjekjen tonë të përbashkët që familjet dhe familjarët e personave të zhdukur të kenë apo të mësojnë sa më parë për fatin dhe vendodhjen e të dashurëve të tyre. Realisht në bazë dhënave që Komisioni ka prezantuar, aktualisht janë 1650 persona që vazhdojnë të jenë të evidentuar si persona të zhdukur si pasojë e luftës së vitit 99 në Kosovë. Me sa nëse pa desh prapë me interpreton terma statistikor, është me rëndësi me theksues që në Kosovë që nga pas lufta apo që nga ditët e para të pas luftës deri më sot janë regjistruar apo janë nisur për të regjistruar si persona të zhdukur diku mbi 6000 raste, përkatësisht kanë qenë 6057 persona të evidentuar si persona të zhdukur. Dhe nëse e krahasojmë me dhënat që kemi sot para vetes, ne shohim që diku mbi 70% e rasteve tashmë janë zgjidhur. Dhe në raport me këto statistika, Kosova qëndron shumë më mirë në krahasim me vendet të tjera, në këtë rast edhe me Kroacinë, Bosnjën apo Çiprin, dhe me, domethënë përveç vendeve të rajonit, por edhe me gjerë, që kanë kaluar në për një të tragjedi. Megjithatë, kjo nuk do të thotë asnjëherë që është bërë mjaftueshëm për këto familje, me që sigurisht përpjekja dhe angazhimi jonë apo angazhimi institucional do të jetë deri në zbardhjen e fatit të personit të fundit që do të jetë i evidentuar si personi i zhdukur. Jem të vetëdijshëm që për shkak të sfidave me të cilat përballet procesi, viteve të fundit ka rënje në kuptimin e rezultateve që po prezantohen. Megjithatë, është e rëndësishme që këta muajt e fundit ka një rritje dinamike apo përshpejtim dhe ka një përpjekje që gjitha aktivitetet e mundshme apo të nevojshme për të realizuar duhet gjithsesi të realizohen. Që do të thotë që Republika e Kosovës do të vazhdojë të jetë shembull në rajon, për nga numri lokacione që do të procedon në navin e viti, me që në këtë rast kemi qëndruar shumë më mirë në krahasim me vende të tjera, për shembull vitin 2017 janë të paktën 20 lokacione që janë proceduar, kuptimin e gërmimit vlerësues dhe këto lokacione kanë rezultuar me gjetjen apo zhvarrosjen e të paktën apo minimumin 21 persona, me sa vetëm pasi të përfundojnë procedurat e analizës së DNS ose gjitha ekzaminimet të nevojshme kryqëzore do të dihet numri saktë i personave që janë zhvarrosur. Ne tash me përmirësimin e kushteve të motit, kushteve atmosferike, kemi filluar me gërmimet vlerësuese edhe në këtë vit, kështu që në këtë rast aktualisht jemi duke punuar në një lokacion të shënuar në komunën e Gjakovës, i cili së bashku me 2 lokacione tjera, në lokacionin Gjakov, së bashku me 2 lokacione tjera, përkatësisht lokacionin në Lopç të komunës Podjevës dhe lokacionin Tusos, komuna Prizrenit,
janë bartur nga viti kaluar si lokacione të papërfunduara. Që do të thotë që puna është, po them kështu, vazhdimsi, me një përpjekje institucionale që familjet mësojnë sa më parë fatin dhe vendodhen me të dashurët të tyre. Zotri Grajqesi, janë familjarët ata që në momentin që përmendën lokacione duan përgjigje, sepse janë 1650 familjarë ose familje që presin një emër për ditur se ku i kanë më të dashurit tyre. Dhe kjo është shumë e dëmshme. Është mirë që ta zotëruara që është punuar dhe ndoshta jemi më mirë se vendet tjera, po kjo nuk na bën të lumtur derisa kemi këtë numër. Besoj si përfaqësues i familjeve të kënaqur me atë se çfarë është bërë deri tash? Shqo, te familjarët është një problem tjetër, se familjarët nuk janë të kënaqur deri në personin e fundit. Po si shta gara, Kosova ecë bukur mirë në regjion, me ullumtimin dhe zbardhën e Fatit e zhdukur. Kemi për shembull rastet e Bosnës, Kroacisë, janë shumë më mbrapa se ne. Ne fal asajna që qeveria është kyçur shumë vonë, po fal asajna që komisioni i qeverisë së përkohshme atëherë i ka shejuar vendet se ku dyshohet për varreza masive dhe Këshilli Koordinues i themeluar në vitin 2000 me shoqatat ka qenë një punë jashtëzakonisht e madhe që i ka ndihmuar institucioneve të shtetit, që për mbi 605 varreza masive janë gjetur tuku nisën prej 2 persona deri në 10, 30, 15. Na kemi shumë videoinqizime të rasteve të ekshumimeve, po tash prej që qeveria mirret me këtë proces, ne ndihemi ma mirë, edhe familjarët edhe ne. Po shpresoj që në të ardhmen ka me qenë ma mirë, shpresoj që do të ketë edhe varreza dhe zbulime edhe mrena fushë Kosovës, por varrezat e mëdha masive janë në Serbi dhe qeveria e Kosovës nuk e ka atë mundësi për të bërë trusni mbi qarqet e Beogradit. Kërkohet një angazhim më i madh nga qeveria dhe institucionet e Kosovës, nga bashkia ndërkombëtare, që të bëhet një trusni më e madhe mbi qeverinë e Beogradit që t'i gjenë varrezat masive. Ne shpesh na lajmërojnë edhe njerëz që cilët kanë të dhëna për varrezat masive në Serbi dhe jemi në bashkëpunim me ta që shiqojmë se ku deri ku do të mujmë me shku. Kjo ishte edhe pyetja ime radhës, zotri Gara. Këto lokacione janë brenda Kosovës, aty ku dyshohet, bën ngërmime, në disa raste, siç thatë ju, është bërë edhe identifikimi, kërkohet tani ADN-ja. Çfarë po ndodh me raste tjera të cilat kalojnë kufinin? Kështu, potencoj edhe kryetari i Këshillit. Ideja është problemi apo qelësi i zgjidhjes, po them kushtimisht këtë rast mbesin institucionet e Serbisë, mbetet Beogradi zyrtar. Dhe tashmë është konfirmuar që vetëm me një presion bashkisë ndërkombëtare Beogradi do të jetë bashkëpunues këtë proces. Po them është konfirmuar sepse vetë 4 lokacione apo vetë varrezat masive të jashtëligjshme që janë proceduar në kuptimin e hapjes deri me tani kuptimin e ngërmimit vlerësues të zhvarrosur mbeti motor në territorin e Serbisë, përkatësisht lokacionin e Batanic afër Beogradit, lokacionin e Petrovoselo afër Kladovës në kufim me Rumaninë, lokacioni afër liçenit Peruças që është kufim me Bosnjën dhe së fundmi lokacionin e Rashkës, në Rudnicë, ngurorja në Rudnicë, do të thonë në kufim me Kosovën, në regionin e Rashkës. Ka këto lokacione janë zhvarrosur dhe janë identifikuar dhe janë dësu, do të thonë në Kosovë mbetet mortore të më shumë se 900 personave. Dhe këto lokacione që janë hap, kryesisht 3 lokacionet e para janë hap në vitet e para të pas luftës, do ka qenë periudha kohore 2001-2002, në kohën e shkrymnisit serb Gjengjës, dhe në kohën kur ka pas një presion më të madh bashkisë ndërkombëtare, kryesisht nga Tribunali i Hagës, që Serbia ta hap këto lokacione, dhe së fundmi ka qenë lokacioni në Rudnicë të Rashkës, i cili ka rezultuar me gjetje tek vitin 2014, përkundër faktit që kërkesat nga delegacioni ynë, kërkesat nga institucionet e Republikës së Kosovës janë proceduar që nga vitet e parë pas luftës për të konkretizuar pastaj vitin 2007 me një ngërmim vlerësues i cili ka rezultuar pa gjetje sepse nuk është realizuar ngërmim vlerësues në lokacionin tamam të shënjuar nga ana e institucioneve.
për të kthyer në agjendë tek vitin 2010 dhe u dosh të paktën 4 vite përpjekje, presion dhe kërkesa dëshmi dhe argumente faktin nga më ndryshmet që tek vitin 2014 të kemi gjetjet faktikisht gjetjet e para kanë ndodhur në tetor 2013, mirë po në 2014 është zhvilluar tërë procesi në kuptimin e gërmimit dhe zhvarrosjes së mbetjeve mortore, që pastaj kanë rezultuar me identifikimin e 54 persona vetëm nga rasti i Rashkës, domethënë rudnicës Rashkës. Me sa të ka dhe disa lokacione që tashmë janë shënuar nga ana e institucioneve të Republikës së Kosovës dhe janë pjesë, po them, e agjendës apo pjesë e kërkesave që ne kemi prezantuar për palën serbe. Këtë rast mbesin në disa lokacione kryesisht në regionin e Rashkës dhe Novi Pazarit. Është për ne mbetet të hapur rasti që ne kemi thënë rasti apo lokacioni në Jallovish që është shumë afër rudnicës, domethënë vija ajrore, jemi të folur për një lokacion me 2-3 kilometra distancë nga lokacioni ngurore në rudnicë. Dhe në qoftë se kthehemi në vitin 2010, kur është iniciuar dhe zyrtarisht apo është riniciuar se është hyrë në agjendë rasti i rudnicës, ka pas deklarime edhe nga vetë ana e institucioneve serbe, përkatësisht nga Prokuria e Serbisë për krime lufte dhe nga Komisioni i Serbisë, që lokacionin apo vendmarrëza në rudnicë të Rashkës, në Rashk, do të ketë paktën diku deri në 250 viktima, sipas komunikimeve zyrtare, deklarata për media që kanë dhënë varësi institucioneve serbe. Edhe pse në këtë rast mbi bazën e dhënave që ne kemi poseduar apo mbi dhënat që ne kemi siguruar nga dëshmitarë të ndryshëm, dhënat kanë fol tona, domethënë flisnim për diku 400 numër edhe më i madh. Po, numër më i madh. Dhe si rezultati i gërmimeve aktualisht jemi të fol vetëm diku për 54 gjetje apo zhvarrosjen apo gjetjen e 54 personave. Në këtë rast, që do të thotë, kjo ne kupton mbi bazën e këtyre dhënave, mbi bazën e dëshmive që ne kemi përziduar, kërkesa që kemi përziduar, domethënë gjithsesi për ne rasti i Rashkës në tërësi, përfshirë tash lokacione krahas rudnicës, domethënë këtë rast lokacion një Jallovish dhe mundësia e liçenit që është në afërsi të këtyre dy lokacioneve, mbesin si raste të hapura, domethënë raste të papërfunduara. Njëri ndodha me raste të tjera, këtë rast disa lokacione në regionin Novi Pazarit, siç është rasti në Banja afër Novi Pazarit dhe pastaj lokacioni në Kozarev, që është poshtë i papërfunduar afër Novi Pazarit, dhe mbetet për shembull prapë rasti në Bajtanicë me shka një numër të madh kërkesa të familjeve që edhe rasti Bajtanicët përkundër Fatit që ka rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e mbi më shumë se 700 viktima. Bajtanica është një zonë ushtarake afër Beogradit dhe unë personalisht kam qenë në 2014 në këtë lokacion, domethënë të ish poligoni i gjuajtjes të njësiteve speciale, tash të quhet njësitë speciale, domethënë që janë kuadër formacioneve të ushtrisë serbe tash, domethënë që më pak në ushtrisë jugoslave. Dhe për me mri deri në lokacionin ku janë hapur varrezat apo janë zhvarrosur mbetjet mortore të 700 viktimave, është dashur të paktën kalohen 3 pikë kontrolle ushtarake. Do të thotë është një zonë që jashtëzakonisht e mbrojtur, jashtëzakonisht e mbikëqyrur, që edhe brenda përmenda strukturave të ushtrisë serbe tash, është një numër shumë i caktuar, një numër i vogël po them, që mund të kalojë edhe që ka qasje. Do të thonë jemi të fol për lokacione që kanë qenë të mbrojtura apo të mbikëqyrura nga shteti serb. Që do të thotë krimet që kanë ndodhur në Kosovë kanë qenë të orkestruara apo them të planifikuara, si gjithçka ka ndodhur me një hierarki mirë fillt në kuptimin e një zinxhiri komandues, që do të thotë që institucionet e Serbisë vazhdojnë të kenë informata për fatin dhe vendodjen e qytetarëve të tjerë që vazhdojnë të jenë të zhdukur. Dhe në këtë rast, vetmja mundësi për të qenë Serbia me bashkëpunuese, në mënyrë veçantë përmes hapjes së arkivave të ish ushtrisë jugoslave dhe me vazhdu me hapjen e arkivave të ish policisë, domethënë ish ministrisë punëve të brendshme, këtë rast vetmja mundësi është përmes presionit ndërkombëtar. Edhe presioni ndërkombëtar do duhet në kupton të këtë rast edhe përmes kurzimit në mënyrë veçantë nga Bashkimi Evropian. Dhe kjo është kërkesa pse familjet ose institucionet e Republikës së Kosovës vazhdojnë të kërkojnë që Bashkimi Evropian apo Brukseli zyrtar të jetë më aktiv apo më shumë i përfshirë në këtë çështje, me që këto 4 lokacione që potencova kanë konfirmuar që vetëm me një presion më të madh bashkisë ndërkombëtare Serbia mund të jetë bashkëpunuese në këtë proces. Kjo dhe ka qenë kërkesa e familjarëve zotëri Grajçevsi, them të drejtën kanë qenë kogja durueshëm, shumë të zëshëm, qoftë edhe në institucionet vendore, por edhe në institucionet ndërkombëtare për të marrë një përgjigje. Ka pas edhe iniciativa edhe individuale të familjarëve për të gjetur personin të paktën duke dhënë informata ose duke bashkëpunuar me institucionet për të ardhur deri te rezultati. Unë para disa javësh kam pas një takim me zyrtarët e Brukselit, e kam futur këtë çështje si prioritet që Parlamenti Evropian të merret me çështjen e personave të zhdukur në Kosovë dhe është mëse e nevojshme sepse ne e dim dhe bota e din që
Serbia ka kryer një krem në mënyrë komanduese dhe administrative. Do thotë asnjë person nuk I ka dalë nga dora që nuk e ka ditë se kush është. Spari ja ka marrën tërë dokumentacionin, e ka evidentu dhe pastaj ose e ka ekzekutu ose e ka quar në drejtim të panjohur drejt Serbisë. Këtu do thotë edhe familjarët është kërkesë e tyre që patjetër çështja e personave të zhdukur të hynë në bisedimin e Bruksel. Zotri Guara, në një deklarat të zotri Gjetaj, pa të thënë që në fillim ka pasur disa metoda klasike të identifikimit dhe ato nuk kanë rezultu të sukseshme sepse edhe sot ka problem me mostrat, nuk përputhen. Tani ka metoda tjera, kemi kapacitete profesionale në Kosovë për ta realizuar këtë? E para është besoj korrekte, veç me tekstuar një fakt që besoj mi ki pak më parë. Edhe pse ndër tjera me siguri e thash. Është ideja kështu, se në këtë proces ne nuk jem vetëm, do të thonë, po mendoj si institucionet të Republikës së Kosovës, jem bashkë, kuptohet, me shoqatat familjare, me familjet, por edhe me partnerët tanë ndërkombëtar, që janë pjesë e këtij procesi. Do të thonë, gjitha aktivitetet që po realizojmë, qoftë në territorin e Republikës së Kosovës, apo edhe këtë rast lokacion që po tentoheva në territorin e Serbisë, janë thjesht si rezultat dhe duke qenë mirënjohës dhe falënderues edhe për krahasjen ndërkombëtare që kemi këtë proces. Ne edhe vetë sot me fillimin e javës për personat pagjetur kemi pas paktën 2 ambasadorë dhe një shef misioni, domethënë shefi i misionit komitet ndërkombëtar të që kanë qenë pranishëm me familjarët për të bërë homazhe përmendores që dedikohet personave duke që është afër përballë kuvendit të Republikës së Kosovës. Domethënë në një proces tillë jemi bashkë me bashkinë ndërkombëtare. Ajo deklarata që ju referuat i zoti Gjetaj e kemi theksuar edhe më parë. Këtë proces ka vite që përballemi ndër tjera me 2 sfida. Është mungesa e informacioneve të besueshme, që po theksova pak a shumë më parë që ndërlidhet me mungesën e bashkëpunimit të Serbisë për qenë, do të thonë mungesën e Serbisë për të qenë me bashkëpunues në këtë proces. Dhe është mungesa apo problematika e mbetjeve mortore që vazhdojnë të jenë si të pa identifikuara apo që vazhdojnë të jenë në kujdesin e Institutit Mjekësisë Ligjore. Dhe aktualisht po flasim për mbetje mortore që përfaqësojnë të paktën mbi 300 persona. Janë në morgun e Prishtinës. Në morgun e Prishtinës që vazhdojnë të jenë në kujdesin e Institutit Mjekësisë Ligjore, megjithatë është për momentin deri me tani përkundër përpjekjeve, përkundër faktit që mostrat janë dërguar, mostrat e këtyre mbetje mortore janë dërguar për analizë ADN-s, këto mostra apo këto mbetje mortore nuk kanë rezultuar me përputhje apo në përputhshmëri me mostrat e gjakut që kanë dhënë familjet e personave të zhdukur. Dhe në këtë rast ka disa çështje që ndërlidhen me këtë problematikë, në cilat ne si institucione jemi duke adresuar në përputhje me këtë dinamikën e re që theksova pak më parë. E para është e rëndësishme që gjitha familjet që përgjigjen thirrjes së institucione për dhënë mostrat të gjakut apo për dhënë gjakun i cili do të përdoret, këto mostra të gjakut do të përdoren në krahasim me mostrat të mbetje mortore për të parë nëse familjarët e tyre të zhdukur po janë për momentin në kujdesin e Institutit Mjekësisë Ligjore si mbetje mortore të pa identifikuara. Kjo është më e rëndësishme. Tjetra që është poshtë ndërlidhet me ka një përgjigje të familjarëve për ta bërë? Ka një numër të familjeve që është numër shumë i vogël në krahasim me pjesën më të madhe familjarëve, megjithatë po mjafton ky numër i vogël që vështirësoj për një përqindje të caktuar me procesin, që vazhdojnë të jetojnë me shpresën që familjarët e tyre janë gjallë diku dhe në këtë rast gradualisht kanë për vite të tëra kanë refuzuar, po them kushtimisht atë bashkëpunimin me institucionet në këtë pikë, do të thonë në këtë segment për të dhënë mostrat e gjakut, me që edhe çështë marrana jo vetëm shpresa në këtë rast familje, po është në këtë rast janë manipulimet nga po përdor po më keq që në televizion po vlen nga matrapas të ndryshëm, presioni që ato i bëjnë familjen në raste të tilla që familjarët me refuzu bashkëpunimin me institucionet kompetente. Megjithatë ne këto çështje kemi diskutuar me kolegët ekspertë EULEX apo ekspertë vendor kuadër të Institutit Mjekësisë Ligjore dhe shumë shpejt besoj me një listë që do të hartojmë, ne do të themi në këto familje me kërkesën dhe lutjen që këto familje me qenë bashkëpunuese dhe të japin mostrat të gjakut që të paktën të shohim nëse familjarët e tyre që vazhdojnë të jenë të evidentuar si të zhdukur mund të jenë në morgun e Prishtinës si të pa identifikuar. E para, e dyta që është problem vete ndërlidhet me rastet e keq identifikimeve në vitet e para të pas luftës. Me që analiza ADN-s në rastin e Kosovës ka filluar të aplikohet tek nga viti 2003. Domethënë gjitha rastet që janë identifikuar para vitit 2003 janë identifikuar mbi bazën apo metodat klasike apo tradicionale, që do thotë janë identifikuar pa përdorimin e analizës ADN-s. Megjithatë kjo nuk nënkupton asnjëherë që gjitha rastet që janë identifikuar me asaj periudhe kohore, që jemi të folur diku për 2000 raste, janë identifikuar ose kemi identifikime të gabueshme. Kurse që jo, ose edhe në atë kohë përkundër faktit që nuk është aplikuar analiza ADN-s, megjithatë ka pas një procedurë profesionale, kuptimin mjekoligjor, do ka pas ekspert nga Tribunali i Hagës, ekspert
të ekipeve të ndryshme mjekërigjore të KFOR-it që kanë funksionuar apo vepruar, ka pas ekspertë vendor që kanë qenë të angazhuar. Kjo nuk do të thotë që gjitha këto identifikime janë gabim, megjithatë ka një numër të caktuar të tyre rasteve, të cilat tu ju falendëruar edhe bashkëpunimit, angazhimit të shoqata familjare, po edhe bashkëpunimit të familjeve, kanë adresuar me kërkesat që ne i quajmë për konfirmim identiteti. Dhe pasi procedohet me një kërkesë tillë, atëherë hapet rasti, merret mostra, dërgohet për analizë dhe në rast se konfirmohet identiteti, në kuptim këtë rast që familja ka varros që nga vitet e para tash urtësisht i tyre, mbyllet rasti, familja pajisë me gjithë dokumentacionin e nevojshëm kurtimin e certifikatit të ekzaminimit mjekërigjor, certifikatit të identifikimit dhe gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Megjithatë në rast se nuk ka përputhje, atëherë sigurisht do të procedohet edhe këto mostra, edhe mostrat e gjakut të familjes, po edhe mostrat e mbetjes mërtore nga rasti që do të rihapen mbi bazën e kërkesës që familja ka paraqit, do të procedohet në krahasim përpjekje për të identifikuar në krahasim me mbetjen mërtore që vazhdojnë të kenë në morgun e Prishtinës. Dhe hapi i tretë që jemi duke ndërmarrë tash së fundmi është në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, mena hapësirës së varrezave të qytetit, është ndarë një lokacion i cili do të jetë në përdorim nga ana institucione kompetente që trajtojnë, merren ose janë të mandatuara për trajtuar çështjen e personave rrugur, dhe ky lokacion do të përdoret për rastet e mbetjes mërtore që tashmë është konfirmuar nga ana e ekspertëve vendor dhe ekspertëve të olesin kodit të Institutit Mjekësisë, që një numër i pjesëve kockora, po një numër i mbetjes mërtore që janë morgun e Prishtinës të pa identifikuara nuk ndërlidhen me luftën e fundit. Edhe ata të varrosen aty? Po, do të sistemohen, po them, ose do të varrosen, ose do të kenë një varg, po them. Pa emër dhe mbiemër në kuptimin që... Për ato që tash kemi disa kategori mena këtyre rasteve, kemi raste që do të jenë pa emër dhe pa mbiemër, pa mundësi për të identifikuar, me sa do shkonfirmuar nga ana ekspertëve që nuk kanë bëjnë asgjë me mbetjen mërtore apo me rastet e luftës, dhe ka raste që me arsye të caktuara janë refuzuar për të pranuar nga familjarët për të rivarrosur, dhe këtë rast ne do të kontaktojmë më njëherë këto familje dhe në rast se refuzohet atë këto mbetje mërtore. Që ta shpjegojmë këtë, zot Riguara, sepse kur themi nga familjarët refuzim për të rivarrosur, është fjala që ata kanë gjetur një herë disa mbetje mërtore të familjarëve tyre dhe tani nuk duan t'i ribashkojnë të tjera që janë gjetur më pastaj. Është një prej segmentet edhe kjo, që po e thoni, do të thonë që kemi edhe raste të tilla kur pjesë caktuar kockore që në kuadër të procesit të ribashkimit, familjarët nuk po e them po i refuzojnë me sa të momentin që janë dorëzuar për rivarrim, në vitet e momentin e identifikimit. Do të thonë mbetjen mërtore kur janë dorëzuar familjarët për rivarrim, familjari ka kërkuar që me këtë rast po e mbyll, do të thonë rastin edhe kushtimisht të mos kontaktohet. Mos e përjetoj edhe një herë dhimbjen. Dhe këto pjesë kockore pastaj do të jetë është obligim apo i kanë përgjegjësinë institucionale për të vepruar siç do të veprohet me gjitha rastet. Megjithatë kemi edhe raste që familja përkundër faktit që nuk ka marrë asnjëherë përgjigje, ka refuzuar bashkëpunimin me institucionet dhe refuzon që t'i pranojnë mbetjet mërtore të familjarit të tij. Te kjo pjesa, sepse zotri Grajqevsi pati diçka për shtuar. Ishte interesant ajo që tha zotri Guara, që ka familjarë të cilët kanë shpresën që familjarët e tyre janë gjallë dhe nuk duan t'i gjejnë në këto varreza masive dhe refuzojnë që t'japin mostrat e gjakut për të parë analizat e ADN-s. Ka të tillë zotri Grajqevsi? Jo, zoti Gara tha se janë 300 trupa që presin analizë të ADN-s. Jo, 300 trupa që nuk janë të pa identifikuara, me që analiza, mostrat e tyre 300, mostrat e tyre janë dërguar për analizat ADN-s, dhe rezultati në këtë rast nuk ka përputhshmëri, domethënë mostrat e mbetjes mërtore nuk përputhen me mostrat e gjakut të familjes. E tha edhe këtë, që ka të tjerë që nuk bashkëpunojnë, kanë refuzuar me dhënë gjak. Kanë refuzuar me dhënë gjak. Duhet një angazhim më i madh i institucione për t'i bindur njerëz për të dhënë analizat e gjakut. Sepse ne, kur kemi bërë ekshumimin, do të thotë fill pas luftës, se institucionet e Kosovës janë këto që vënë këtë proces. Ne i kemi identifikuar varrezat. Ku janë? Por qytetarët kanë shkuar dhe i kanë tërhiqur trupat. Tash në bazë deklaratave dhe dëshmive të atyre të cilëve i kanë shpëtuar atij krimi. Thotë që ne, policia sërbe dhe ushtria sërbe, na ka detyruar që të zhvishmi deri në breg dhe na i ka marrë tërë dokumentacionin dhe na i ka dhënë vetëm 1 minutë afat, 100 vetë për mu vesh. 1 minutë llogaritet. Ai për 1 minutë ai nuk ka mund t'i vesh teshat e veta. Por i ka vesh teshat e dikujt tjetër që këtu sa më shpejt me jetë. Dhe tash kur kanë hyrë familjar, në bazë teshave kanë marrën familjarët e tyre. Familjarët e tyre, dhe aty është problemi.
Po pse refuzojnë t'japin gjakun, zotëri Drejqesi? Si që është plagë e ronë, sinqerisht është plagë e ronë, po ma plagë e ronë është që ta mban trupin e tjetrit, e ndosa i ti terrenin. Po, duhet një punë voluminose, duhet një punë jashtëzakonisht e madhe për mi bind. Po duhet edhe bashkëpunim. Edhe bashkëpunim, po duhet me pas edhe psikolog me qunë terren, me këshillue, me prud, me bind ata me orë deri aty. Nuk zgjidhet problemi me shku me i tha, apo me jep analizat. Analizë nuk është një pikë gjake, merë edhe u kry. Një pikë gjak, nuk është do të thonë, po problemi është si me bind familjarin. Se ka shkim me i bind, numri nuk është në këtë rast, do të thonë gjithë familjarë me dhënë gjak prapë këtë rast nuk kupton që do të zgjidhet problemi. Do të thonë tash është në përqindje, është e vogël, ne për momentin jemi në finalizim po them të listës të rastet që kanë refuzuar, me që janë edhe raste tjera që potencuohet pak më parë që në këtë rast nuk është se familjet kanë refuzuar, megjithatë familjet kanë marrë mbetje mërtore, kanë rivarosur dhe kanë mbyllur procesin qysh vitet e para pas luftës. Dhe kjo është pak më e rënë në kuptimin e qasës, me që duhet një bashkëpunim një gatishmëri më e madhe, jo vetëm me shoqata, por gjithë shoqërisë. Këtë numrin po e them përqindjen që është më e vogël që po refuzojnë, bashkëpunimi thash, elementi i parë është manipulimi që bëhet këtyre familjarëve me informata nga më ndryshme. Po ashtu është e drejtë e familjarëve të bazuar në ligjin për persona zhdukur, që derisa familjarët e tyre janë marrë të gjallë, është drejtë e familjarëve të kërkojnë të gjallë. Domethënë kjo është parapranë edhe në ligj, dhe këto familjarë do të vazhdojnë, familjet do të vazhdojnë të kërkojnë familjarët e tyre të gjallë derisa nuk konfirmohet e kundërta ose ndryshe përmes qoftë analiza dhënës apo nga ana zyrtare institucionale. Me sa të di që jemi 19 vite pas luftës, ato pas parasysh me çfarë armiku kemi të bëjmë, gjasat për të pas raste tilla personave zhdukur që vazhdojnë të jenë gjallë sipas familjarëve burgje ilegale, lokacione me caktuar, po janë të pamundra, mund të jenë raste krejtësisht të izoluara që s'kan bën asgjë me realitetin që kemi pas një rast para 2 viteve, që nuk di se ka përfunduar ai rast në listën e personave zhdukur, që s'ka të bëjë asgjë me këtë realitet. Kështu që në këtë rast besoj mundësia më e mirë ose po e them për mbyll këtë emision do të ishte ndër tjera dhe thira për gjitha familjet që të jenë më bashkëpunuese në këtë rast, por aludojmë familjet që kanë refuzuar deri më tani për dhënë mostra të gjakut, me që do të lehtësonin para vetes, do të lehtësonin punën institucionale, po sigurisht do të mundsonin edhe vetes që të kuptojnë vërtetën ose të dinë për fatin dhe mendorin. Drejqesi për fund, sepse nuk dua t'ju mes borx, përveç bashkëpunimit, ju do të besoj do të vazhdoni presionin tuaj qoftë në institucionet vendore dhe ndërkombëtare që ky numër të jetë më i vogël ose mos të ekzistojë fare dhe të kemi edhe të pagjeturin e fundit me emër dhe mbiemër. Ne nuk e kemi ndërmend që ndalim derisa të gjejmë personin e fundit, por duke falenderuar koordinatorët e organizatave që kanë bërë një punë të madhe jashtëzakonisht në terren, prej themelimit Tyre dhe deri sot, edhe institucionet e Kosovës duhet të mbështesin ata njerëz, ato organizata të cilët non-stop kryejnë punë të mëdha. Do shta shteti sot s'kish pas ku me shku, mos t'ishin ka ata koordinatorë. Cilët, por çka më bëjnë mu? Problemi delikat është që institucionet e Kosovës deri me sot, 20 vite, nuk i kanë gjendje ta nxjerrin një libër të evidentuar me emrat e të zhdukurve. Jo, nuk është, po besoj se është e vërtetë. Se ne jemi dëshmitarë dhe sfundmi ka këty vetë me librin që ka nxjerrë për Instituti për Preventimin e Krimit të Luftës. Mandatet janë të caktuar, institucionet kompetente, ka me përkrahjen e institucioneve, sfundmi nuk i ka dyja që ne jemi kthy për shembull nga Gjakova që ka qenë pikërisht promovimi i librit. Donat janë zyrtare, qasja janë zyrtare, janë institucione kompetente. Si do të jemi këtu për ta diskutuar zotë që jemi në fund dhe më vjen keq që duhet ta përfundojmë. Ju falenderoj shumë që ishit prezant në studion e emisionit Imazh dhe uroj që sa më shpejt Zbardhet Fati gjithëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu po e përfundojmë këtë pjesë të parë të emisionit Imazh. Do të ketë marketing më njëherë pas meje do të jetë kolegja ime Adlinda Sejda. Qëndroni ende me Imazh dhe RTK.